Kryetari i Bashkisë së Tiranës ka ftuar supermarket japonez të investojë në vendin tonë. Gjatë një takimi në Tokyo, teksa prezantoi Tiranën dhe ndryshimet që ajo ka pasur vitet e fundit. Velia i tha se Shqipëria është një rrugëkalim për të gjitha investimet japoneze drejt Ballkanit. Ajo që sot na intereson është si mund të promovojmë Shqipërinë dhe Tiranën si një vend gjithashtu për investime. Kështu që me kompanitë japoneze nëpërmjet agjencisë tyre të tregtisë kemi reklamuar atë që ofron Tirana dhe Shqipëria si paketa për investitorët strategjik, ashtu dhe lehtësirat që ofron qyteti i Tiranës. Unë shpresoj shumë që iniciativa e kryeministrit Abe për rajonin perëndimor mund ta shohë Tiranën si një port hyrëse për investimet japoneze, po dhe si një pikë koordinimi për gjithë vendet e Ballkanit perëndimor në lidhje me Japoninë. Kryebashkiaku Veliaj nuk la pa përmendur edhe disa nga bashkëpunimet midis Tokios dhe Tiranës, si me emergjencat civile, pastrimin dhe transportin publik. Megjithatë ka sfidat ngjashme kur vjen puna tek menaxhimi i emergjencave civile, çështjet e pastrimit. Ajo që kemi dakordsuar është se në fushën e emergjencave civile ne do të fillojmë vitin tjetër një projekt veçantë me Bashkinë e Tokios, kryesisht për të menaxhuar ato që në Shqipëri janë më problematike, siç janë zjarret, siç janë përmbytjet, apo të gjithë ndërhyrjet e tjera që ne duhet bëjmë në një rrjet infrastrukture që bën qytetin më të qëndrueshëm. Në takimin me ministren e punëve të jashtme të Japonisë, Taro Kono, ata theksuan nevojën për të shtuar bashkëpunimet konkrete, sidomos në fushën e investimeve dhe zhvillimit të biznesit.